Duke gjeni i kërkon në rrug, ishte kjo motoja që i nxori në një protest për para bashkisë dhe prefekturës Shkodër, banorët e kësaj krahine. Janë 54 km rrug që lidhin 34 fshatra të zonës me Shkodrën dhe i përkasin një perle të Alpeve Shqiptare. Sot udhëtimi drejt Duke gjenit është ferë dhe rruga ka marrë afro 100 jetë njerëzish në këto 3 dekada. Totalisht jashtë kushteve teknike të çdo rrugë urbane, është shkaktare shumë gjarjeve tragjike të përjetura këto vitet e fundit. Me jetu në zërën, na e në shku të krejt e këna braktisa të zërën, sepse ati nuk dolin makinat, është pa kalush me rrugë. Premtimet në 30 vite nuk kanë munguar, por asnjëherë investimi në këtë rrugë nuk u bë dhe pasojat në vitet e demokracisë ishin të rënda, duke ish populluar këto fshatra. Të merren masat e nevojshme për ndërtimin dhe asfaltimin e segmentit rrugor që lidh njësitë administrative të Pultit, Shoshit dhe Shalës, duke filluar nga fshati Prekal, në përputhje me normat e miratuara nga autoriteti rrugor shqiptar. Kënorën protest në ka lënë shteti pa drejt rrugët, dukazinin, as spital, as shkollë. E nuk mund duroj ma. Nuk ka pas mirëmadje, si ka ra kush mrapa, janë nërzuhet njëzit. Bashkia Shkodrës tha se e ka në plan që të ndërhyjë në këtë aks me fondet e emergjencës. Bashkia Shkodrës ka trajtuar jo si një prioritet të zakonshëm, por si një emergjencë, investimin në këtë aks rrugor dhe ka marrë dhe masat për kace të saja për të bëtë mundun një investim të këtë segmenti rrugor. Protesta e banorve të Dukagjinit u mbyll tek busti Nën Terezës, ku u ndezën qërinj për jetët e humbura, si dhe u mbajt një lutje për ta.